Zoti Berisha, kam një pyetje, nuk e di. A e keni pyetur kryetarin e partisë tuaj se çfarë ka biseduar me Escobar, cili është plani amerikan, çfarë i kanë sjellë në tryez zotit Kurti, cili është qëndrimi i partisë tuaj përballë, sepse tani nëse arrim në momentin që ne konsiderojmë kryeministrin e vendit si tradhtar, nëse opozita se ka fajtor dhe bashkfajtor, i bie nëse opozita nuk reagon, ta ndaloj këtë tradhti, bie që qen ka bashktradhtare me zotin Kurti. Jo, ndigjo, nuk kam pas rastin të bisedoj me kryetarin, sepse këto kanë ndodhur takime tek dje, ne i kem pas dje gjithë ditën seansa, pastaj në mbrëmje ishin të intervista, debatë, këtë. Mirë po, Albin Kurti nuk shfaqësohet në asnjë mënyrë nga kjo situatë. Pse do thoni ju? Sepse erdhi me kauzën, ngriti kauzë politike, se do ta zhvej vendimin e vitit 2016. Pra, duke thënë se ajo është një vendim i kohës së Miloševićit dhe nuk na detyron neve që ta zbatojmë në Kosovë. Po kemi edhe një element tjetër këtu tani. Ne kemi dalë me një deklaratë, si Këshill Drejtues i Partisë Demokratike, se nuk përkrojmë dhe nuk zbatojmë asnjë marrëveshje që ka arritur Albin Kurti dhe se ato janë ndesh me interesat e vendit dhe me kushtetutën e vendit. E me theks tek statuti i cili, pra i cili ju jep një autonomi territoriale politike të gjitha këtyre segmenteve dhe komunave që do t'jen pjesë e asociacionit, pretendimet, por edhe objekteve religioze. Janë 21 kisha të ndërtuar në kohën e Miloševićit, një të dhonshme, për të krijuar atë tokën serbe, në shëgimin serbe, dhe janë gjithë 150 tila që përbëjnë bashkë me operatorët ekonomik dhe komunat, që përbëjnë dikun afërsisht 1/4 në territorit të Republikës Kosovës, do të ndajmë sovranitetin politik me Serbinë. Pra, ne jemi kundër kësaj. Ne kemi pas marveshe që janë të ratifikuar në kuvendin e Kosovës, ato të vitit 2013, marveshe asociacion që e ka kalu fitën e gjukatës kushtetuse dhe e ka gjithë në 22 nene në 7 kapituj, se nën, do me thonë, ka premisa të një teritori me karakter ekzekutiv dhe politike teritorial që e ka zhvesh kushtetusja. Ne jemi për vazhdimin e procesit dhe implementimin e atyre detyrimeve që janë përfshirë edhe në planin franko-gjerman pikën 10. Por jo pikën 7 e të tjera që e handikepojnë Kosovën. A dini se do të ketë 150 val për termin se nuk po gjojnë ma një term ma status ekstriterialiteti apo ambasada, 150 tila në për Kosovën. Pasta jenë komunat, e dini që farë do të tëtë për Kosovën në aspektin e funksionimit institucional. Handikepim i tërstishtë, rënim, juridik dhe kushtetues i vendit, dhe mbetje peng gjithmonë e pushtetit në Beogradë. Pra këtu po qënë politika që po ndjek Albin Kurti me ato teoritë e reformatimit dialogut edhe alternativa të reja pra stacionit.